ka pas njerëz, refugjat ka pas shumë. Tani kanë marrë 2 kamione, kanë qenë verbës, prej tyre kanë tërhiq, e kanë bë batare. Do e kanë shut, do e kanë bë batare, prej tyre kanë tërhiq në i kanë rruar notën në policia serbe, do kanë rruar. Sa bëj kanë marrë kanë qenë verbës, i kanë sin Savarina që i kanë myt. Na kanë shti mrena, kanë nisë me na maltretu. Maltretimet e jashtëzakonshme. Kur farë u filmin televizor s'kom po, që maltretuat insoni që ashtu. Atë natë këtu në kanë mojtë, unë ishin shtena të armeve rreth, nuk më qenë gjendje më qumë me këqyrë, deri në dritare se dritaret ishin të mshele, edhe dera. E Sheqeri Beliu, 13 vjetë e 2 muaj ka pos kur e kanë zënë luft, e kanë vra. Kanë qunë në gjemit në Shavarina, me babën e vetë u kanë. I kanë bon kolon për 3 rreth minjerës, stamit minjerës. Dhe ka hanë këshëni mirë, po gleda ike. Qështu kam ju ndodhë juve? I kena pa, kur kanë fillu të ekzekutojnë kanjon, e ma vanë me breshri. Fund urdzeshin jashtë. Kretë më kanë dokt mitë. Kretë. Thesha vlazët e djemë të vlazët mi janë. Më dakshin ashtu. Edhe të mitjen ka. Në fund, kanë gjuhe diçka, mjetën dese, i kanë kallë, po edhe kanë gjuhe bume. Neve na fillojme me jetë kamioni jonë, dhe ka shkojmë thëtë, juve do t'ju qojmë në një vend të ngratë. Më thëtë drejten na me ndumë që dhe i kanë mëna që unë Shavarina. Se thëshim kështu gjatë luftës, në dëgjajshëm që pi djegin, edhe ku fomët e jo asir. Mirë, po nuk ndodhe ashtu. Dhe në rrugës sipër, na shkojmë në vendin në Drenas. Kur arrim në Drenas, stacion ishë kanë paramilitar, e ushtrije, policije, plot ato, tregi Gjelbert, aborri ambulantes, rrugët ishin kanë civil, gra dhe fëmi, që ishin shkue, pe veneve tjera i kishin prue, i kishin grumbullu ato. Data 30 prillit, 29 prillit, në ato që lojë saqet e strehimit e paramilitarve dhe forcave serbe në Feronikëll, pra i bombardoj. Atë dit, pas bombardimit natën, unë kom qenë në roje, dikon atje se kishëm edhe furën ushtarake në të shpija tona. Në atë mënyrë që shishëm të organizume, vendosëm që gradë dhe thmit, plesht, ti dërgojmë në shkollën e Shpticës, atu të strehohen, të grumbullohen. Kurse të rrit, edhe burra që ka ishin tjerë, gjetëm strehim në përpyje, të fshatit tonë. Rrethi vazhdimisht u ngushtante. Kanë filluar të shtenat në drejtim tonin. Pjumi merë edhe muë. Më sparin këtu në dorë. Ma vanë edhe në pjesë tjera, kështu që isha i plagosën dikun në 5 vena. Prej atyne 27, arrim të qohëm vetëm 5 vetë dhe na dërgojnë për pjetë pyllit. Gjatë ecjes në përpyll, vazhdimisht pashëm kufoma. Atë ditë nuk i gjallë të pyllit vërtet, po i gjallë të taman një varreze. Gjatë rrugës, maltretimet ka qenë shumë të mëdha. Dhe na kanë prue kësaj të përpjet. Na kanë nalë, këtu ishin kohë paramilitar plot tjerë. Tha qëre, keni me him rena, tha këtu keni me nejtë sonte. Me dalë, një tha me këshyrë me ikë, tha gjamia rreth është mineratëne. Edhe rojat janë, tha në tanantë. Kur him rena këtë në gjami,
Atëherë pishoqi edhe vllazët në mi ishin ka. Aja kolona që ju bashkum na, që gjithherë e dëshirojsha bashkimin, ja ditë nuk e dëshirojsha. Dëshirojsha ndamjen, po ishte pamundsme. Dhe i pashë 2 vllaznit edhe djalin e vllavt, me një veçesha ato. Atë natë këtu, kumzatet edhe shumë të tjerë. Një oficeri tyne i Serbëve edhe na ka thonë, fati ju është i një ranë dorë të shtrisë të rregullt, kena mi ju dha bukë, kena mi ju dha ilaçe, kena mi ju shëru, edhe keni mu kthy në shtëpiat juve. A ju prezentu me pseudonim komandant Charlie. A ju largu, na kanë hi paramilitarët e na kanë shpërnda në xhami. Djallin e kum pos nga vejti me tënë thëmin. E na qumë, djalli u gut, u përpulit, me apru këtën e tjereve të masna të vejshëne. Po, kur ju jenë vejsh tonë ka të nëmë, unë shkuva të baba. Pse djallem që ka pëllyp të baba? Kapi thati thëmin e del se unë shkuva të baba. Dhe veqa ka shtini jakën në krah e u dalë. Burra tjerë këne kanë prunë, i kanë rej. Për thëmi qatë natë tha se kanë rej. Tha veç kishin thaknina boll me rej. Po mera unë me keqe që kanë pos babalore, kanë pos vllaznije, kanë pos... Ta ne në kau që të... E kanë përjetu reja të babalorve. Djallja me ka përjetu reja në babës. Na ka thonë që kush është që ky dhe del, një hapër para, nuk o dalë kërkush, as nuk ka full kërkush. Nuk na kanë vra, po kanë morë djemë 3, të moshës 25-35 vjeqare, edhe i kanë ngarku në kamiona. Jenar dhe kualë kësajde, jenar. E këna di që me kom minat, kualë që shënëra, s'ka mina. Gjamia ka qenë djegne. Nesrit me ngjes ka ora 8:30, nona se s'kena pas orë, orda i Charlie me të tjertë. Na ërnojnë me ranë goj, me ftyrë për muri, durë të lidhëm prapa kreje. Jenar na kanë da ka një shpaget. Dishka në shpageta kështu, veç një si fili. Hone, hani qëta është ushqimi ju. A ka dikush e ka morë, dikush se ka morë, se ka humër. Edhe pas një kuhe, orda 5, na ka urnue me dalë për dere këtu reshtë. Naton edhe naton deres, ata paramilitarët rrishin me dëgjilinderat xhamis këtu. Xhamis, edhe të i sjellë sa më ishin, kështu. Une më të drejtën kështu, me quë këtë kësha dorën këtu, që ma paten lidhë me një farë faculete, atë kënej plak nuk e dishin që kisha njën gjaks këve, njën shpine, njën qafe, një tjetër në dore, po ato nuk u dashin fort. Edhe të i qitë këtu në dashin, kolonat. I pam, 3 kamionave që ishin parkumat i poshtë, një ishte civil me ngjyrë të verdhë dhe 2 ishin ushtarak të miqa. Pas një rrugë që e kena bo më ka dok shumë e gjatë, por shkak se si robe i luftës që është, i na shkue në vendin e quajtur Shavarina, të miniera Çikatovës. Në minierën e të miniera Çikatovës na ka nol kamionin tonë, ishte i treti. Para neve ishin kont 2 kamiona tjertë ushtarak, me civil të mbushën, me dje matri. Ishin kont i rrej me huj, për mi.
Në mënyrë shumë të ftoftë, pra të qetë, pas i kanë zonë, i kanë majtë një natë, këtu i kanë pru dhe kanë bo ekzekutimin. Në qatë ku, të në vejren, si ka përfundu lufta, që në havë vërrejsat në Shavarina. Të në koha i ka shku burrit në Shavarina. Po gjithë neve në kanë thëmë që si ka të ishat këtu. Anë Shavarina ja kanë gjetë kufumen. Ja kanë bon adenen ma 6 vite për harrej cilin vetë. Sot, pini edhe një herë ma të vronë se a ditë që ka ndodhë. Lëndimin më të madh në jetën teme sot e kam këtu. Hera porë që minë gjami, s'kur s'ku mujtë marë. E din zemra që shpe përjetan këtu.